Territori shqiptar për datën 3 maj 2025 do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, me mot kryesisht të kthjellët dhe temperatura të larta për këtë periudhë të vitit. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 27 gradë Celsius. Në zonat e ulta perëndimore, era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verilindor me shpejtësi 5 deri në 10 metër për sekond, ndërsa në zonat bregdetare mund të arrijë deri në 13 metër për sekond. Deti parashikohet me dallgëzim të ulët 2 deri në 3 ball. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijon: Shkodër 14 deri në 28 gradë Celsius, Kukës 13 deri në 26 gradë, Peshkopi 12 deri në 25 gradë Celsius.